Dy dekada pas luftës në Kosovë, ndërsa ish drejtuesi të UÇK-së ndodhe në Hagë, ABC ishte në vëndet ku ata qëndruan në Shqipëri gjatë luftës. Këtu jemi në Vlahen, një fshat 20 km larg Kukësit, në afërsi të Krumës, vetëm 3 km larg kufirit me Kosovën. Kjo godin trekaçe ka qenë një ndër bazat kryesore të UÇK-së gjatë luftës, pavarësisht se kanë kaluar 20 vite, disa gjurmë janë aty, si për të treguar se asgjë nuk është harruar. Veshjet ushtarake që ata përdornin, një arkë e cila ka mbajtur municion, si dhe shenjat e plumbave në këtë shtëpi, por edhe në hyrje të një miniere ndodhen ende aty. Ndodhemi brenda godinës trekaçe në fshatin Vlahen, e cila në vitet 98-99 ka shërbyer si bazë ushtarake për luftën e Kosovës. Shumë çka ka ndryshuar në këto 20 vite, por janë disa shenja që tregojnë se këtu kanë qëndruar ushtarët e UÇK-së. Kjo godin që dikur ishte vendi ku qëndronin minatorët, ka qenë një ndër bazat e UÇK-së për 15 muaj. Aty vinin dhe iknin Ashim Thaçi e Kadri Veseli, e Ramush Aradinaj. Ne folëm me dy vëllezërit Goça, që fillimisht i liruan vetëm katin e parë të banesës dhe pas kërkesës së drejtuesve të UÇK-së, vendosën të banojnë në një shtëpi tjetër dhe ndërtesa të ishte në dispozicion të tyre. A bën gret, a ka mundësi me në lëshu, a në vanë se nuk për kemi ku më majtë, a miftarë në ngushtë, a ti ki vanë bëllë. Vetëm këta dy fillimisht? Vetëm këta dy me miftarë këmë bëllë. Edhe rarë më dakartë, ja këmë shumë në qëtu, 5 roman në katë parë, ka majtë, ata 5 mujë ditë, hinshin, dilshin, vinshin, prej jashtë rrysha me ta qëtu në gusht 98, ka nërë 3 shtabit të që ke spëjti në unë, a ka në lirë shani, është i frizajt, bërë i goshi, kënë Prishtin, e tëjke, edhe në Raufi, Rauf Zik, që ja këmë arru në bjenë, edhe kanë thonë me në liru këjtë godinën se jena shumit, tashtë e nuk përna si, e ti me në liru këjtë, po së kom bërë në e këte, a ma në kënë më shku më shpijit, a ju ja u pagu më shpijit, e me në liru këjtë asë. Dhe se përfëndëmisht ramë dhe kërtë, shku më të shpijet e vjetë, jo këmë shku këjtë ta. Ata që ndruan disa muaj së bashku, madje i mësuan edhe armët. Jo, më zvërthejsh a automatike, mitralozë, këjtë se ne përdiqishëm se këmi pasë, bërë ushtëria, këjtë ata zdiqishën në knaqën. Ismail Goça na thot se nga kjo kazerm nga marsi 98-ës deri në qershor të 99-ës kanë kaluar rreth 5000 ushtarë për në front. Një pjesë e saj ishte magazin armësh, të cilat vinin me kamiona nga disa zona të vendit. Ati parë ka qenë komplet depë municionit. Nga vinin armët, nga i sillnin? Po i sillnin me kamionë nga gjithanë, ishin ata njerëz që i sillnin tonë. Të dy vëllezërit na tregojnë se ndihma kryesore e tyre ishte në transportin e armëve me kafsh, duke qenë se ata njihnin mjaft mirë zonën. Ne rrugë të dishim, edhe shumë vende dishim ku do të me kalu kufinin, ne i nëmëshëm aty. Unë personalisht e djali këti të kia, i nga shku me të përpara edhe këna kaluat. Dhe në kufi më kualë, ka të në vlarënës, ka qenë i mobilizuar në gjithë në jëmë të UÇK-së. Më kuaj din? Më kuaj, më shpinë, qësh kishën mundësit, din kërfinja. Ky mal ishte shtegu nga ku kalonin ushtarë dhe armët. Aty është vrarë dhe vëllai Ramush Aradinaj, Luani, në vitin 1997. Rustem Kraja, një tjetër banor i Vlahenit, na tregon se dy djemët e tij shpëtuan një prite në mal, kur po kalonin armët për në Kosovë. Unë e veç i hekëm që djallë atë hekëra në pritë. Djallë jo? Djallë jam, të dy djemë të mi. Ata e nërkun, se qyre, jenë konë do në trapoj, këllar pi trapoj e marë më të ka fletë një banes këtu, në lanë, nes jenë nërkua, marë më të me në shku këllar në pritë, marë në lijo. Djemë të pështu unë. Banorët kanë qënë dëshmitar të gjdo aktiviteti në këtë zonë, dhe mohojnë të ketë pasur burgje apo dhoma torturash për robër lufte.
ndryshe nga pretendimet që janë ngritur herët nga prokuror të Beogradit, e janë dhënë edhe në lëvizje tani. Absolutisht, kjo luftë ka qenë shumë luftë drejtë. Nuk është asë vërtet kjo punë që këtu ka pasë bërgosën serb e në vëndjerë edhe në përdurë. Që janë punë politike. Unë vetëm me politikë mund të në shrej këta. Në sëntina të periud tuk e parë vetëm ushtarë, armë që të kalonin kufi. E thëmë me përgjësi juridike dhe penale. Këtu nuk ka pasë asë një loj nga këtë që flitët, edhe që akuzohen së të. Për ata që akuzohen, sa ata kanë liftu për vëndë vetë, me qëru vëndë vetë. Kosova shakavujt për Serbit gjithmonë, e dinë këjtë Evropa, po gjithmonë Evropa ka esë me ile shqiptarëve. Sa kanë masakruë, sa kanë punua tanë në popullësinë shqiptare në Kosovë, është në gjënami ardhë gurit. Ja. Familë matë mirë nuk i këtu në hasi, qitë familë. Ska majtë asi. Në fundë, UÇK-ja nuk e ka përdorë si burë? Ka hanë bukë. Kanë hanë bukë të UÇK-ja. Bukë po, kanë gazu bukë. Qërështu, për përdorë sashtë, absolutisht. Fshati fshin me Vlaheni, Nikolishi, 5 km më tutje, ka shërbyer dhe ai si bazë ushtarake UÇK-s. Aty janë strehuar drejtuesit kryesor të kësaj ushtrie për 3 muaj, në shtëpinë e Salijakut. Në hyrje të saj është ngritur një memorial, ku janë shkruar të gjithë emrat e luftëtarve që qëndruan aty. Havaj Jaku, 61 vjeç, na thot që i ka shërbyer Ashim Thacit dhe drejtuesve të tjerë të UÇK-s për 3 muaj. Ajo i mban mend me detaje ato kohë, dhe frikën që kishin se dikush e merrte vesh se ata ndodheshin në këto banesa. Në oborrin e familjes Jaku ndodhen 3 ndërtesa dhe të treja kanë qenë në shërbim të fshehjes së drejtuesve të UÇK-s. Kjo është kulla e vjetër e familjes Jaku. Këtu ndodhemi në kuzhinë dhe çdo gjë duket sikur ka ngelur pas në kohë. Na thot se ka gatuar së bashku me gratë të tjera të familjes për ta. Për tre mund ka najtë. Me të veshne, me të hongne, me të pine, me të bone, ti i mojtë sekretne. Po të është gati ushim, që këshim mundësi. Ndëshim, që këshim mundësi, me gati uë, që këshim. Në të rëgëjra se pakën tu jemi të konaku ku rinin burat, apo ja? Po. Ku rinin, gjithë në të konak të bogë? Ja, këna më najtë këto, vishim vish për qef, ato vishin e herë, po më po më habet, këto gati ushim. Pasi ushqie eshin disa prej luftëtarve flinin në këtë dhomë, e cila ndodhet në një tjetër ndërtes, jo shumë largë guzhinës. Një vëllë një 15 që të po, të shishin pak shtrajnë, po... Dë më thëmë, këtu flinte Ashimi, Kadriu... Ashimi, Kadriu, ato... Gjithë shtapi drejtës i UÇK-s. Dë më thëmë, për 3 muaj ato kanë fjetë këtë dhomë? 3 muaj kanë fjetë qëto, dhe ata kanë hekë keqë, po nuk kanë këqyur se në të hekë keqë, pa vërësisht, këna mundë në është të mjohë, po kanë hi kesh, kanë thonë qështë mundëm, gjumë, pa gjumë, dhe të fitujmë. Duket se çdo gjë ishte menduar në detaje për qëndrimin e luftëtarve aty. Kjo është godina e tretë e cila ndodhet pak më e veçuar nga dy të tjerat. Në të rinin të zotët e shtëpis, por që ishte në shërbim të qëndrimit të drejtuesve të UÇK-s. Aty ndodhet një tunel i cili shërbente për të mbajtur armët. Qe, kuj bërë, qëto? Qe, ishtë aty? Qa armë është kishte? Ishte pushke, italiuta, bomba. Kishte loj-loj armë, ha? Loj-loj armë. Shenjat se aty kanë qëndruar drejtuesit e UÇK-s duken edhe pas 20 vitesh. Plumba dhe mjetet të tjera ushtarake janë enda aty. 61 vjeçarja na tregon se periudha e luftës në Kosovë nuk ka qenë e lehtë për të. Vajza e saj vetëm 13 vjeç atë herë u plagos nga predha që hidheshin në këtë fshat nga ushtria serbe. Qikën atëherë ma plagosën, e shku me qumë të spitali ushtarak në Krumë. Për balë akuzave që janë ngritur nda ish protagonistëve të UÇK-s,
ajo beson vetëm ato që ka parë vetë. Shumë e vronin shpijërt. Jem shumë e vronin shpijërt. Sa ata janë konë shumë njerëz korrekte. Ata janë konë për shlirimin e vend, ata janë konë luftëtor, ata janë konë guximtor, ata janë konë shpirt bordh, çdo gjë kanë pasur për vendin e Kosovës. Ndërsa edhe pas kaq shumë vitesh ka merakun se nuk i ka shërbyer ashtu siç duhet. Nuk mund i kam realizuar as sa kon luft, më shumë. Kam pas dëshirë edhe më shumë. Tu na në bodhje në mundu, po tu na se prap si prap nuk mund e kam realizuar ata që duhet për më realizuar për ata njerëz. Ajo që lam pas në dy fshatrat ku ushtria çlirimtare e Kosovës qëndroi aty, ishte siguria e banorëve që i mbështetën, se lufta e tyre ishte e pastër, dhe sa ata nuk kanë para asgjë që t'i bënte të dyshonin.